Qendra përkujtimore Srebrenicë Potoçari publikoi një përkthim të versionit publik të projekt rezolutës së Organizatës së Kombeve të Bashkuara në gjuhën bosnjake në rrjetin social X. Ne besojmë se pasqyrimi i kësaj rezolute do të zvogëlojë histerin që po krijojnë liderët të caktuar në rajon në lidhje me emiratimin e saj tekson nga kjo qendër. Mediat bosnjake kanë transmituar tekstin e disponueshëm të draft rezolutës, në të cilën theksohet se dita ndërkombëtare ndërgjegjësimit dhe përkujtimit të genocidit në Srebrenicë, një vendosë të caktoi 11 korrikun si ditën ndërkombëtare të përkujtimit të genocidit në Srebrenicë në vitin 1995, e cila do të kujtohet të çdo vit. 2. Dënon pa rezerva çdo mohim të genocidit në Srebrenicë dhe inkurajon shtetet anëtare të mbrojnë faktet e vërtetuara duke përfshirë përmes sistemeve të tyre arsimore, duke zhvilluar programe të përshtatshme gjithashtu në përkujtim me qëllim parandalimin e revizionizmit të përsëritjes së genocidit në të ardhmen. Ai gjithashtu dënon pa rezerva veprimet që lavdërojnë të dënuarit për krime lufte, krime kundër njerëzimit dhe genocid, përfshirë ata që janë përgjegjës për genocidin në Srebrenicë. Thekson rëndësinë e përfundimit të procesit të gjetjes dhe identifikimit të viktimave të mbetura të genocidit në Srebrenicë dhe varrimit të tyre me dinjitet dhe bën thirrje për vazhdimin e përpjekjes penale për të vënë para drejtësisë autorët e genocidit në Srebrenicë. Inkurajon të gjitha shtetet që përmbushin plotësisht detyrimet e tyre sipas konventës për parandalimin dhe ndëshkimin e krimit të genocidit, siç është e zbatueshme dhe të drejtën zakonore ndërkombëtare për parandalimin dhe ndëshkimin e genocidit, duke respektuar vendimet përkatëse të gjykatave ndërkombëtare dhe gjykatës për drejtësi. I kërkon sekretarit të përgjithshëm të krijojë një program informativ të titulluar Genocidi në Srebrenicë dhe Kombet e Bashkuara, duke filluar aktivitetet e tij në përgatitje për 30 vjetorin në 2025-ën, dhe më tej kërkon sekretarit të përgjithshëm të tërheqë vëmendjen e kësaj rezolute për të gjitha shtetet anëtare, organizatat e sistemit të Kombeve të Bashkuara dhe organizatat e shoqërisë civile për pajtueshmërinë e duhur. Fton të gjitha shtetet anëtare, organizatat e sistemit të Kombeve të Bashkuara, organizatat tjera ndërkombëtare dhe rajonale dhe shoqërinë civile për të shënuar ditën ndërkombëtare duke përfshirë shënimin me aktivitete të veçanta në kujtim dhe nderim të viktimave të genocidit në Srebrenicë në 1995-ën, si dhe aktivitetet e duhura të edukimit dhe ndërgjegjësimit të publikut. Në 1995-ën, me urdhër të Ratko Mladić, u vran rreth 8000 burra dhe djem serb nga Bosnia-Hercegovina, musliman të Bosnia-Hercegovinës.